Përshëndetje për të gjithë juve, motra e vëllezër shqiptar, me përshëndetjen më të bukur. Selam, shpëtimi dhe paqja e Perëndis qofshin mbi ju, kudo që qëndroni për momentin në tokën e shtrirë si djepi. Si çdo herë filloj paraqitjen time me emrin e Perëndisë gjithëmëshirshëm mëshirëplot. Ne I lutemi vetëm Atij dhe e madhrojmë atë në mënyrën që Atij I takon t'i lutemi e ta madhrojmë. Në një status timin të 6 qershorit 2018 kam shkruar rreth mashtrimit heliocentrik, ku ja kam bashkangjitur këtë fotografi ku na dezorientojnë se gjithçka sillet rreth diellit, pra toka sillet rreth diellit, dhe toka është si topi, glob që ju mësojnë nëpër shkolla që sillet rreth boshtit 1600 km/h. Nëse ndalemi dhe lodhim pak trurin për teorinë e Kopernikut, se toka sillet rreth diellit, shohim se në fillim të shekullit 16 për transport I kanë përdorur kafshët, kalin, mushkën dhe Gomarin. O zomakët, si ju kanë mashtruar për diellin, dhe ende vazhdoni të besoni duke e pasur Kur'anin fisnik, mrekullinë e vetme hyjnore në tokë, që është instruksion dhe I detajzuar për të na mbrojtur nga bijtë e djallit mallkuar që na mashtrojnë dhe nga ata që përgënjeshtrojnë fjalë e Perëndisë në Kur'anin fisnik. Në murin tim këtij statusi I ka shkruar koment një profil me identitetin e tij anonim. Ma sill një mrekulli prej Kuranit që është thënë në Kuran dhe sot ti mundesh të ma faktosh si mrekulli, pra ma sill një thënie prej Kuranit që për kohën kur është thënë nuk është bazuar tek dijet e kohës. Vetëm një të tillë dhe do të jetë mjaftueshëm që unë të them shahadetin në zemrën time të jemi siç ke deklaruar racional. Po ta kërkoj këtë pasi në mënyrë krejt irracionale, më thonë unë, I hedhi poshtë një ide apo teori për një fakt të vërtetuar. Fakt I vërtetuar që toka sillet rreth diellit, të shohim në vazhdim. Anonimit I kam shuar kështu, do ta përgatis një video nga përvoja ime enkas për ty ta shohësh racionalitetin e fjalëve të Perëndisë në Kur'an aban, nëse e bëj këtë punë. E nxora këtë status si hyrje, pasi që gati një dekadë për ju lodhi në statuset e mia me tokën, qiellin, natën, ditën, diellin, hënën, yjet dhe shumë të tjera që ju I keni lexuar në faqen time ose I keni dëgjuar nga në ndër. Këtë video incizim në fund do ta përmbyllim me dy fjalitë e para të ajetit 14 nga surja Yasin. Do nëse ka ajete të tjera në Kur'an të cilat na flasin në lidhje me këtë temë dhe janë shenja sqaruese të librit të Perëndisë për çdo gjë tibyanan likulli shay. Wa nazalna alayka al-kitaba tibyanan likulli shay. Mirë po, në fillim do të fillojmë me eklipsin, kur zihet dielli, që thonë se kemi eklips solar dhe lunar. Kur jemi të eklipsi, si ndjekësit e modelit heliocentrik, me simulimet e tyre kompjuterike, njëjtë edhe ndjekësit e modelit geocentrik kanë argumentet e tyre. Tani, kjo betejë në YouTube është aktuale një kohë gjatë, ka dhe grupe të shoqërive sekrete që publikojnë video në YouTube në formën e tyre për të na bindë për formën e tokës në emër të ndjekësve të modelit geocentrik që sot njihen si flat earthers. Si për shembull, emisioni dokumentar që u publikua në vitin 2018 nga qendra zikarat e Brazilit me titull Convex Earth, përkundër shumë provave dhe fakteve që janë të sakta, siç janë për nivelimin e ujit, gravitacionin, lëvizjet e diellit dhe hënës e tjerë, megjithatë është një lloj mashtrimi sepse në fund formën e tokës duan ta paraqesin një asteroid gjigant që lëndron në hapësirën e universit. Pastaj,
Një pjesë autorëve të këtij dokumentari, do nëse janë shkencëtar, ka prova se janë pjesë e shoqërive okulte në Brazil. Mirë po ajo që është për të ardhur keq, janë informacionat e agencionit NASA në lidhje me eklipsin që ndodhi në vitin 2017, ku nuk përputhet asgjë, as me teoritë e tyre që na kanë mësuar në lidhje me tokën, anën dhe diellin, por as me numrat. Jemi të interneti, sidomos të YouTube dhe Facebook, për mua që kam njohuri pak elementare, si funksionon kodi, HTML, JavaScript, filtrimi, roboti, çfarë duhet të servohet, përdoruese e të tjera është pak se kontrollohen nga pronarët e aplikantëve të shumicës që e imponojnë diellin se është yll me fuqi bërthamore, që në anglisht i thuhet nuclear fusion. Tani ky perceptim është fe, religjion, besim, e pranuat apo jo, kjo është kështu. Nëse nuk e pranon këtë fe të tyre për diellin si nuclear fusion, është fakt se nuk shkon në burg. Por është fakt se kemi qenë i luftuar nga deep state, me të gjitha mjetet që i kanë në disponim të frekuencave për ku i kontrollojnë aplikantët e tyre në sistemin mind control. Atëherë, si është forma e tokës? Nëse nuk beson në Perëndi, kjo për ty ende mbetet një problem, mister, ku verbërisht shndrohesh si aplikant i fesë së diellit për tokën, mes vezës së strucit dhe dardhës së Saturnit. Mirë po, për besimtarët që nuk besojnë në gjëra kota dhe në teori thata dhe simulime kompjuterike, por kanë vendosur të besojnë në Bibël dhe Kur'an, nuk paraqet problem. Gjithashtu nuk paraqet problem as për ndjekësit e geocentrizmit, të cilët nuk i duan simulimet kompjuterike, mashtrimet e agjencionit NASA e të tjerëve në lidhje me diellin, prandaj nuk i pranojnë si fakte, prova, kur dihet se janë vetëm teori. Ata na kanë çuar diellin larg prej tokës 149,6 milion kilometra, gjë që nuk është e vërtet. Sikur se nuk janë të vërteta teoritë se dielli është yllion në sistemin që ne e quajmë sistem solar. Të gjitha këto janë vetëm teori, supozime, jo prova dhe fakte, por ja që janë bërë normat besimit, religjion i shkencës së njeriu me besim në xhenet e trashëguara të Darwinit. Tani nëse ty nuk pëlqejnë ajetet, po Allah flet për natën, ditën, diellin, hënën, është problemi yt, që vjen si rezultat i ignorancës, ku bëhesh mos mirënjohës për rolin e zëvendësit në tokë. Por mbi të gjitha, mendja ite nuk mund ta pranojë se kupën e qiellit Allahu i gjithfuqishëm e ka bërë të mbushur me roja dhe preja të frekshëm. Ajeti 8, surja El-Jinn. Fanna lamasna al-samaa fa wajadnaha mulet harasan shadidan wa shuhuba. Kurani si libër i Allahut të gjithfuqishëm është i modelit geocentrik. Njëtë kështu është edhe Biblia. Askundi nuk thot Allahu i gjithfuqishëm në Kur'an se diellin e ka krijuar para tokës. Nëse beson se toka sillet rreth diellit, ka marrë fund puna jote. Ti mund të mbash në duar gjithë ditën Kur'anin, por ti beson në fenë e diellit. Toka nuk është planet. Askundi në Kur'an nuk quhet toka planet Kokave. Dhe tani që t'ja përgjigje miku tim në Facebook me identitetin për emnimit, por një mrekulli nga Kur'ani në lidhje me diellin dhe hënën, që nuk është bazuar në dijen e kohës, atëherë kur ka jetuar Hazreti Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, unë do t'ja sjellja atij ajetin 14 nga surja Yasin e Kur'anit. La shamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamara wala al-laylu sabiqu an-nahar
kullum fi falakin yasbahun. As dielli nuk mund të arrijë hënën, e as nata nuk mund t'ja kaloj ditës. Gjitha lëndrojnë në orbit. Ky ajet i surës Yasin përbën nga 3 fjali. Në fjalinë e parë përmendet dielli dhe hëna. Ku i lumi Zot na tregon se dielli nuk mund të arrijë hënën. Në fjalinë e dytë përmendet nata dhe dita, ku i lumi Zot na tregon se nata nuk mund t'ja kaloj ditës. Në fjalinë e fundit përmendet falak, orbita, që i lumi Zot na tregon se si funksionojnë dielli, hëna, nata dhe dita. Pra i nderuar anonim, fjalinë e tretë të këtij ajeti në gjuhën e Kuranit e kemi kështu: kullun fi falakin yasbahun, që në përkthim të sipas për ta kuptuar është të gjitha lëndrojnë në orbit, në trajektoret e tyre. Unë në këtë video që të sjellin një argument nga Kurani që nuk bazohet në dijet e kohës, siç ka kërkuar anonimi, atëherë ka zbritur Kurani kur s'ka pasur kode kompjuterike, por edhe teknologjia nuk ka qenë në të arriturat që kemi sot. Vendos ato asjelli si ilustrim ajetin 14 të surës Yasin, por kjo fjalia e tretë, kullun fi falakin yasbahun, përmendet edhe në ajetin 33 të surës Al-Anbiya. Pra, kështu në këtë formë e gjejmë vetëm 2 herë në tërë Kur'anin fisnik. Kjo fjali që përmendet vetëm 2 herë nuk përmendet kot së koti, sepse këtu bëhet fjalë për 2 krijesa të Zotit, diellin dhe hënën, që pa to nuk mund të paramendohet jeta në tokë. Mirë po, në jetë bëhet fjalë edhe për 2 periudha kohore të asaj që ne i quajmë natë dhe ditë, dhe janë krijesat të Allahut të Gjithfuqishëm, që ndryshe quhen krijesa të lehta. Në disa ajete Perëndia në Kur'an na tregon se çdo gjë që ka krijuar në univers e ka krijuar çift, në dysh. E kundërta e natës është dita, dhe anasja, paslihet kështu janë edhe dielli dhe hëna. Për njëra tjetrën, vetëm se për diellin nuk din gjë. I dim efektet që i sjell dielli, por atë që e thot shkenca është vetëm brot shkudë. Asgjë më shumë, pasi nuk është patjetër në diell të digjet helium. Në dielli nuk është si hëna, mund të jetë një konvertues që energjinë e merr nga një dimension tjetër. Tani në lidhje me këtë do ta bëj një video ekskluzive ku do të informoheni se çfarë na mëson Allahu i Gjithfuqishëm për energjinë e dritës. Allahu nuru s-samawati wal ard. Siç është, në fillim të ajetit 14, surës Yasin përmendet dielli e jo hëna. Dhe kjo e ka arsyën e vetë, pra i lumi Allah kur e ka krijuar diellin, e kalon në një trajektore më të lartë se hëna. Jo rastisht për hënën në këtë ajet, Allahu e përmend rrënjën e fjalës dereke si foljen në formën tudrik, që e ka kuptimin më poshtë, disa shkallë më poshtë. Sepse kundërta e kësaj folje është deregje, që na tregoj se dielli nuk mund të arrijë hënën, sepse hëna si trup qiellor është më afër tokës dhe pak më poshtë se dielli. Tani, siç na mësojnë për diellin nëpër shkolla, por edhe për dritën, është vetëm teori, supozim, hamendja, asgjë më shumë. Tani unë do të sjellë këtu një insert që kam huazuar nga YouTube, ku në lidhje me diellin flet Diellor që ndryshe njihet si Nikola Tesla i ri. Kjo nuk do të thotë se unë ajetet, surat dhe Kuranin e besoj për shkak të teorive, supozimeve të shkencëtarëve pro dhe kontra, por vetëm sa më ju treguar disave se shkenca e kalkulimeve të Newtonit dhe biologjia e gjeneve të trashëguar të Darwinit moti si teoria në kolaps. Le ta ndjekim një insert në lidhje me diellin se çfarë thotë Diellor. October 1980. Where it controls all the frequencies. So if you don't know what the sun's doing, you don't know what frequencies to use. That's why RCA started radio astrology. You have to know what the sun's doing, and the planets tell you what the sun's doing. So RCA gave me the equipment. Sonoma State provided me with the place to do it.
And the cosmos provided me with a total planetary alignment. So I was the guy with the equipment and everything right there as the thing happened. I studied the whole event over the couple of years that the whole solar cycle built into this alignment. There's no inside structure. Is it all? Yeah, there's only a surface. There's nothing inside. Is the sun actually, do you believe, combusting in on It's itself? not burning anything. There's no fusion in the sun. That's well understood. Prove it. Yeah, well, there's not the way to prove that there is any. It's only in the flares that you get fusion. That's where all the X-rays. The flares, the arcs, and the X-rays, and the microwaves, and whatever result of fusion in the arcs. There's no fusion in the sun. They don't know how the sun works. Why do you? What's special? How does the sun make light? It's a transformer. Transforms from some other dimension. It's not burning anything. It doesn't have to. It's a converter. Of what? I don't know. Nobody knows. But that's what it does. That's the only thing it can do because that's how everything works. Transforming from another dimension. Yeah, you could say it's taking energy from another dimension, counter space. There's no energy, actually. Most of it you can't even measure in outer space or see. Can't see. No, you can't see the sun in free space. So the sun is not visible in outer space. Not in free space. It's only invisible when gross matter becomes involved, like the Earth's atmosphere and envelope and the surface of the moon or whatever. That makes the light. Otherwise, there is no light. You can see the moon, you can see the Earth, but you can't see the sun or you can't see the stars. Pra, si që po atë kështu, thot Erik Dollar për diellin. Askush nuk e di si funksionon dielli. Dim efektet e diellit, mirat që i sjell dielli, por nuk e dim se si funksionon dielli. Tani, themi në fjalinë e dytë të ajetit 14 të surës Yasin. I lumi Allah nuk e përmend ditën në fillim të fjalisë, por e përmend natën. Po e përdor rrënjën e foljes sin be qaf sabik, që në përtim është i pari, ku edhe kjo e ka arsyën e vetë se përmendet dhe nuk është. Fatë kështu. Në lidhje me këtë kemi shumë ajete në Kur'an. Do të ishte mirë të konsultoni ajetet e surës Ar-Ra'd 1, 2 dhe 3, ku në fund të fjalisë së ajetit 3 lumni Allah e përmend gjithashtu jo rastisht fjalën yetefekkerun, që fillon me gjermën ja, që duhet ta lodhim trurin e të mendojmë që t'i shohim shenjat e tij në krijim. Gjithashtu këtë e ke edhe në Bibël në librin e Zanafilës në pjesën e parë pikat 2 dhe 3. 2. Toka ishte patrajt, e zbrazët dhe errësira mbulonte sipërfaqen e humnerës dhe fryma e Perëndisë fluturonte mbi sipërfaqen e ujrave. Pastaj Perëndia tha u bof dritë dhe drita u bof. Është interesant i nderuar anonim edhe shkenca e njeriut me prejardhje prej majmunit, kësaj nuk mund t'i ikë, e pranon se para krijimit të universit ishte errësirë, ndërsa ne e dim se nata e sjell errësirën. Prandaj kur nuk kemi dije, jemi ignorant, jo rastisht themi se jetojmë në errësirë, sepse në errësirë nuk ka dritë. Pra, për ne gjithnjë e panjohura mbetet e errët e fshehur në errësirë. Këtu e ka themelin edhe teoria e Big Bangut. From nothing to something, nga asgjëja në diçka. Dhe ku të djallëzuarit e kanë shpikur për t'i mashtruar njerëzit. Gjë që në këtë kurth kanë rënë edhe pjesa dormuese e teologëve, jo që e pranojnë si teori të vërtet Big Bangun, por i bëjnë blasfemi Kuranit, duke u munduar të keq përkthejnë dhe keq interpretojnë ajetet e Kuranit për të dukur sa mos progresiv në shkencën e njeriut me prejardhje prej gjeneve majmunit. Gjithë ditën dhe thonë se kanë studiuar teologjin, por e vërteta në Kuran është krejtësisht ndryshe. Pra, nëse nuk e beson se Kurani është i modelit geocentrik, atëherë nuk e di pse thirrën në të. Duhet të thirrën në kalkulusin e Newtonit, e jo ti përgënjeshtrojnë ajetet e Kuranit fisnik. Me nëmtim dhe studim rreth Kuranit në për shkolla fetare jemi marrë shumë pak. Më shumë na kanë mësu për sekte, mellhebe e të tjera jashtë nektarit Kuranit fisnik, që sot po shihet se në çfarë krize morale
materiale dhe shpirtërore është bota ashtu quhet e muslimanëve. Të nderuar motra e vëllezër, unë këtu e ndërpres këtë pjesë dhe ta vazhdoj në ditët në vijim, prandaj nuk mund mbetet tjetër përveç se t'ju them selam, si në fillim, ashtu edhe në fund, beqi nën strehimin e Perëndis, kudo që jeni në tokën e shtrirë, si djetin dhe mirë. Shkuar me